Ka të pati një muaj që urën e vjetër të Bunës e ka mbuluar errësira. Kur janë bërë dy vite, që nga koha kur u pajis me sistem ndriçues, ky I fundit ka dalë jashtë funksionit për shkak të një defekti të pësuar dhe askush nuk ka marrë asnjë mas për rikthimin e normalitetit. Qytetarët të cilët çarkullojnë mbi këtë ur janë të shumtë, sidomos zhatorëve të pasdites, kur dalin për ecjen e shëtitore në Shirokës. Mungesa e ndriçimit e ka bërë kalimin në këtë pjesë të qytetit mjaft të vështirë, madje duke rrezikuar të kthehet edhe si burim I pastër aksidentesh. Mbi këtë ur çarkullojnë me dhjetra motorçikleta, ku një pakujdesi e vogël mund t'i kushtojë jetën kalimtarëve. Nga ana tjetër, institucionet përgjithëse qëndrojnë në heshtje, në një kohë kur errësira ka pllakosur të gjithë zonën në fjalë. Për të mos u mjaftuar me urën e vjetër, edhe ura e re ka të njëjtin fat. Pjesa më e madhe e ndriçuesve ndodhen jashtë funksionit. Ajo shërben si nyje lidhëse mes Shqipërisë dhe Malit të Zi, dhe për më tepër, imazhi që krijohet sidomos për turistët është I shëmtuar. Në pjesën më të madhe të urës nuk ka ndriçim, ndërsa tabelat informuese janë dëmtuar, ndërsa pavarësisht se është një vepër e rëndësishme, askush nuk kujdeset për të. Çdo ditë ky objekt ndodhet në vështirësi, dhe nëse vijon në njëjtë gjendje, pa marrë asnjë mas, pasojat do të bëhen edhe më të rënda.